Cila është shtylla kryesore e Islamit? Shtylla kryesore e Islamit është shahadeti. Fjala eshhedu en la ilahe illa Allah wa eshhedu enne Muhammeden abduhu wa rasuluh. Transmetohet në hadithe. Pra shtylla e parë është shtylla kryesore. Profeti alejhi selam kur e dërgoi Muadhin në Jemen që t'i ftonte njerëzit pra në Islam, gjëja e parë, shahadeti, dëshmia. Nuk ka të adhuruar me të drejtë përveç Allahut. Muhammedi është rob dhe i dërguar i Tij. Kjo fjalë është çelësi i xhenetit. Kush, pra e thotë këtë fjalë me bindje të plotë se ka botë tjetër, se ka xhennet, se ka xhehennem, hyn xhennet. Eshhedu en la ilahe illa Allah wa eshhedu enne Muhammeden abduhu wa rasuluh. Dëshmoj se nuk ka të adhuruar me të drejtë përveç Allahut dhe se Muhammedi është rob dhe i dërguar i Tij. Kush, pra, është fjala e tij e fundit që thotë në këtë dynja, pra para se të ndrojë jetë, La ilahe illallah, hyn në xhennet. Kështu kuptohet prej një hadithi tjetër të Profetit alejhi selam. E lusim Zotin e gjithësisë që të na e mundësojë që fjala jonë e fundit të jetë La ilahe illallah.